nevojë që të përshëndes edhe të falenderoj për praninë e veçantë sonte kryetarin e bashkisë së kryeqytetit, zotin Erion Veliaj. Mirëmbrëma Erion. A bëna të përshëndes. Përshëndes edhe unë, jam shumë i lumtur që kemi sonte. Ky është padyshim celebrimi më i vonë që kemi bërë ndonjëherë, por në rrethana speciale duhen masa speciale, kështu që jemi gati. Unë të falenderoj shumë dhe mezi po presim të gjithë në studio dhe besoj të gjithë shqiptarët që po ndjekin në këtë moment të finalen në Big Brother për ta finalizuar një lidhje të bukur dashurie që ka nisur brenda shtëpisë, aty ku vetë zoti kryetari i bashkisë ka celebruar kush e di sa e sa çifte e sonte do të ketë mundësinë që një prej çifteve më të dashura të shqiptarëve ti lidh në martesë. Më jepni një shenjë lutem nëse Luizin e kemi gati. Arbana, ne kemi dëshmitarët, ne kemi dasmorët, kemi dhe unazat, presim që ju të cilni çiftin. Okej, okay, atëherë më jepni një shenjë nëse Luizin e kemi gati, e ftojmë që të shkojë shumë pranë kryetarit të bashkisë të Tiranës, ja të kësht. Sa ko për pa. E duke është super, super, super. Shumë fajnë dhe. Por, shumë një, e lotë pa këtë dhja. Ju kanë dhonë në e dhe i dhonë, po? Jo, më e me këtë punë kemë ndryshë të du pasru kanane, më mirë me partu të. Shumë fajnë dhe. Si e ti? Ja, shumë mirë. I të kove të Jam shumë, do i marrë me rohë. Përshendi pak. Hajri këtu, dhe në tuj pak sa vjeq jenë. Jo, zhe. Pati! Unë Zhe murime. Shumë falem dhe. E ke fatë për kjarën, da di. Që unë e ka? Oh! Kiara, si di, ko Kiara? Ko Kiara? Po presim në se na, po presim në se Luiz, je gati? Po presim në se Luiz, je gati? Je gati, Luiz! Luiz, si di? Luiz, erë. Stres pe zile ce. Babi, tani do na falësh, nusën e lem duart sigur ta. Këtë një përbalë me jetë, merë një frimë thell, i thash të vizit është 5 minuta stres për 50 vjetë qef. Me ndoni shumë. Okay. Jemi gati? Mund jam bashdojnë. Shkarkon gjithë energjinë. Kërë ti? Po, unë e kam kaluja. Imagino sa njërës po thoshin lakë, Luizi tha po del nga i burg, po futet me i burg tjetër, thash ai po futet në parajs, kështu. Të nderuar zonja dhe zotrin, të nderuar pismarës në këtë ceremoni martesore, ne jemi mbledhur këtu sot për të lidhur me martesë zonjën Kiara Tito, që është këtu prezente, me zotin Luiz Eli, që është gjithashtu prezent. Sipas ligjit 1962, dateti 52/3, sipas kodit të familjes, në mbështetjet nënëve 53, 54, 81 dhe 83, i ka një e kushtetutës, ka disa drejta,
por ka dhe disa detyrime që lindin nga martesa, të cilat shkurtimisht janë si më poshtë. Martesa është një bashkëtesë ligjore dhe mbështetet në barazinë morale dhe juridike të të dy bashortëve, në ndjenjën e dashurisë dhe të mirëkuptimit reciprok si baza e unitetit të familjes së re që ju të dy po e krijoni sot. Me martesë, burri dhe gruaja përfitojnë të njëjtat të drejta, por dhe marrin përsipër të njëjtat detyrime, kështu që Luiz do gatush, do lash enët, do bësh pazarin, eventualisht do ndrosh panulinat, siç ke treguar që ke shumë talent. Nga martesa lind detyrimi reciprok për besnikëri, për ndihmë materiale dhe për një bashkëpunim në interes të familjes suaj dhe të bashkëtesës sa më të gjatë dhe sa më të lumtur. Nga martesa, bashortët kanë të drejtë zgjedhjen për të mbajtur si mbiemër të përbashkët njëri nga mbiemërat e tyre, ose zgjedhi secili të mbajë mbiemrin e vet. Keni një vendim për mbiemrin? Hejli. Atëherë, ligji thot, që fëmia ose fëmijët, që shpresoj të keni sa më të shumë, që të nështot raca e mirë në qytetin tonë, do të mbajnë mbiemrin e përbashkët të prindërve. Dhe në bazë të dakordësisë së nusës, të gjithë fëmijët do të mbajnë mbiemrin Eli. Dashuria juaj për njëri tjetrin është një burim energjie, që shtohet çdo ditë me kalimin e kohës, ju jep forcë, ju jep guxim, ju jep kurajo, energji pozitive, optimizëm për ta jetuar jetën sa më të plot pranë njëri tjetrit. Nga kjo ditë do të jeni më afër së kur njëri me tjetrin, duke premtuar secili tjetrit dashuri të përjetshme. Jeni gati që të shkëmbeni unazat? I kemi ne dy dëshmitarët më simpatik të këtij qyteti për unazat. E jemi këtu. Qofse Patriku do ta bashkohet. Luiz, kushuri i Patriku insistonte që është 3 vjeç, por shumë shpejt do bëhet 4. Okej. Okay. Hajde Patrik. Patrik. Mëson pak të punën e Lalit se gjithmonë duhet më ndonjë një zvendësues. Okej. Okay. Kjo është unaza Kiarës. Luiz, do të afrosh të gishti unazës Kiarës, duke mbajtur dorën, pa e vendosur, derisa të shohim çfarë do thot nuse. Edhe shpresoj që 3-4 nuk i kemi ngjit pa. Pa e thua. Pa një përgjigje. Pa e thua. Ende jo. Ju zonja Kiara Tito, a e pranoni si bashortin tuaj të lishëm zotin Luiz Eli? Në ditë të gëzuara si sot, po në qoftë se jeta ka hidrime të një pjesë e jetës. Në minimum. Nëse punë, kjo është përkthimi yt i betimit. Në ditët e mira, po edhe nëse keni një debat me sy, duhet ta zgjidhni pa e marrë vesh në të tjerë. Nëse bëheni milioner, po edhe nëse vini në bashki për asistencë sociale. Nëse shëndosh si molla, po edhe nëse një ditë ka një temperaturë të vogël dhe për te humorit, a e pranon si bashortin tënd të lishëm në çdo moment jetës sënde zotin Luiz Eli? Po, e pranoj. Po! Mundi atë është unë. Kjara është një... Kjara është një... Kjara është një dhe prostituë. Do të ambash unë azën, do afrosh dorën. Tek dora jota. E qojnë që do thotë dëndër, jo se i kje dhënë shumë mundësi në të moment, por ligjë thotë që duhen pytur të dy. Ju zoti Luiz Eli, a e pranoni si bashortën tuaj të lishme, zonjën Kiara Tito? Vajzë, durim? A thua se marrë unë. Vajzë e mrekullueshme që po të mbanë prej dore, në gëzim dhe në hidrim, në të mirë dhe në të keq, në pasuri dhe në varfri, në shëndet dhe në smundje, dhe në çdo moment jetës tënde? Vetëm po. Mundja vendosë shënazë? S'kemi marru akoma. Mundja të feshë lullet. Ta shdu dhe me firmonë, se kjo është me kontratë. Okej, okay. Kemi dëshmitarën e parë që firmosë?